Shtatori rikthen në punë administratën e gjykatës shkallës parë këtu në Pogradec. Në rrugën para saj vije re një lëvizje automjeteve dhe qytetarëve të cilës zbatonin deadline-in e paraqitjes në seanca gjyqësore. Muaj gusht, në bazë të ligjit qeverisë shqiptare, për shumë institucione të administratës së vendit është muaj i pushimeve verore të tyre. Duhet thënë se edhe gjatë kësaj kohe, gjykata e Pogradecit ka punuar me një gjykatës të gatshëm dhe një sekretar. Tani trupa e gjyqtarëve të këtij institucioni i rikthehet punës për të vijuar proceset gjyqësore. Normaliteti i rikthen gjykimet pranë gjyqtarëve të shortit para prak të hedhur kohë më parë. Aktualisht, gjykata e rrethit gjyqësor Pogradec mbetet ndër institucionet çelës të qytetit përsa i përket fluksit lartë të proceseve gjyqësore në të.